për ndjekur historinë borsh të Vikena Kamenicës, do ndajmë rolet në këto momente, Ana i recepcionistja që e pret Vikenën. Erblin, ti e Vikena. Dhe ju të tre, kush jeni? Hajdutët. Nërsa unë po marrë një rol të vogël, unë jam zëri i mamas Vikenës, që thot eksaktësisht, mos ki merak, ata do vinë, do shojnë që nuk ju ndodë, do ikin prapë. Kështu. Okej, por këtë loj do t'aluaj me zhanër të ndryshme të filmave, kështu jeni kujdesshëm kur dëgjoni filma. Jemi gati për ta nisur historia borç. Ua, sa bukur që ka tej! Ua! Ate, mua më duhet t'ikin në Salzburg. Salzkosi? Salzobatesh? Salzpeti? Salzburg! Ja, kështë! Përshë deti, unë jam Vikena Kamenica, kam studuar për... Kam për shkollë, okej, jam të për shkollë. Filme kriminel. Unë ka për një shkollë. E ka martë këtu të kju për të martë një thonë. Pa zome do një ju. I keni qelsat? I keni lekët. Lekët janë këtu. I kam bërë shuk. Edhe qelsat janë këtu. Atere, kur thëmë në tre, do bëjmë shkëmbimin. Një? Najnë. Dë? Tre. Ele bërët. Po menca është e hapur menca, se të duat... Normal! Duat, duat, diqka, po kam një bugjet shumë të blivituar që ma ka dhe familja. Nej! Kam një dhe një pjete tjetër, kjo Chelsea, i kësaj dhomës, ku është? Dhoma parë, kati parë, me hekuar. Okej, po, atëre ka roje, me siguri që ka roje. Najnë! Jemi vetëm. Si vetëm? Vetëm në dhëmë popo, do të kecë, do të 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 tjerë. No, në 12 natës, vinë studentët e tjerë, më sushetësani e zanjë. A po përse të frejë, unë ka frikë? Nuk më plasë farë. E mirë, po gjitëm të kjo kula. Liza në botën e qudirave. Si që e ka kjo kula, kam e kërpuna. Wow, zotë, kjo... Kjo kullë që ka e bosh dhe kullë të fletë të gjithë të... Normal! Nuk e disë si do fletë të kjo kullë, a sot të madhë... Ua, sa më të dhe që, po unë ishën këtë parëme! Ua, rrëma! Ndori, tapëm të dhelsen, tapëm dherën, të nëzirin të qërët, patënja... Drejtë të palën desur, se kam frikë, se mos bëjnë e njerë i brënda. Pak të ka shumë. Po zot, po të një, si do më sërgjumi mua me drejtë në desur. Film horror. Ome qëka? Se që është një televisa të mrapa. Mos luj! Normal! Je, po qëka mëse jena vetëm? O, po, konvikti është vetëm më lënë. Ne sërvi njerëzit. Vizni që të mundeni. Mos ki frikë. Ata do vinë, do shojnë që nuk ju ndotë, edhe do ikin prapë. U bo, po si do hinë ato këtu, do në lënë gjithë të femër pa parë, e zotë i madhë nuk e di. Unë po mundohem të vizër gjumi. Filme ninja. Mos ki frikë, të keqen mami. Ata do vinë që do vinë, por do shojnë që nuk hynë do të brënda, dhe qëfar do bëjnë, do ikin prapë. O ma, po mëse të të keqen me ma, që po këti, ik me gocë, a i së të ma. O zotë. Quna, baloni pushë, pete shpejt se vati ora. Shpejt. Normal. Hate. Hate. Një mundeshte, një ere morzot. Sa ka palar kjo. Kjo pasa një dhëmë shtërirë i mirë janë. Uzuri Korinti. Më
Ose kam me bateri, hajde ikim. Shpejt, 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 shpejt. Çka ke haruar atje? Ku me? A vërsh, a vërsh. 3, 2, 1, hajde. Oh, oh, ke deri në bu. Hape ti. Se kam që dur të zanë. Tire. O zotë, o zotë, se nuk e tim se pëm dhe më këmba, se këm ftot këshu. Urdo, urdo, zaje, urdo, se si që më ka thënë mami mua gjithmonë. Ja? Mos ke fritë ke qenë mami, ata do vinë, por nuk do hynë do, do i kënë prapë. Ata përpune dhëmbë, përpune dhëmbë. A, laj dhëmbë gjithë më njësë. Ja, zonjë jemi shumë të shqetsua. Finë komedi. Si keni fjetu? Ua, nuk më ka zënë gjumi gjithë natër! Qëne që nuk ju ka zënë gjumi, kishte shumë? Kishte shumë shumë! Sepse mblom në dake ka në vjedhur konviksin. Goodbye! Ua, sa të vatë, pa në fjallë mamit! U të ikë në vjetër në Shqipëri! Ajde këtët me ullje! Kjo ishte historia, po! Këtët me ullje! Bikena! Si të duk? Si erdi? Erdi paka shumë në gjashme? Erdi, okej. Këto e exagerojnë. Exagerojnë, vetë nuk e fesë kështë pokë. Tu ishëm gjithë kërën dhe. Po jo mëse ju u futët ke dhoma, ke dhoma së mëri njëri mua. A të se ditë? A të se ditë? Po kështë ku ishte zhjullë e dhe. Mirë, do kalemi njërë të një tjetër loj që nuk ka nevojë për prezentim, sepse është fotomim. Dhe unë kam qef që kur janë dy grupe të vendos pak në sfit dhe dua ndime në publikut, sepse në fund dua duar të kitje më shumë për njërin grup, që jeni të vëmëndshëm, kush grup gjenë më shumë foto në monitor. Okej, mos ndimoni. Grupi i parë që vjen janë Sandri, Vikena dhe Landi. Okej. Minutajën e dini që është 3 minuta. Jo, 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 mos më lenë. Vikena, kush starton? Sandri, Sandri, Sandri i pari. Vikena, majnën e Landit që ndro. Ok, vetëm presim pak dalin fotot. Dyyyy. E në tire dhe për balë. Generator. Jo. Motoskaf. Skaf. Skaf. Vazhdoni. Thoni të tjera e emra. Jo. Tjetër. Motoskaf. Tjetër, Vikena. Qu. I vogër. Me gërë. Jo, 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 jo. Gomone. Wow, gomone. Ishe i frët. Aaaa. Po, vadhja, vadhja. Landi është pas zë, Landi. Si, e mirë, si do. Është pas zë, mo, Landi. Landi është pas zë. Paguam fatura, telefoni. Telefoni, centralisti. Jo, qështë shkërë. Jo, bin telefoni. Celular. Qitës, më dhati qka, qka më dhati? Qitës. Celular. Kartë vizit, a gjithë? Bravo! Kartë vizit! Flamengo! Flamengo! Përcimtar! Kasanjeta! Bravo! Kasanjeta! Kasanjeta! Wow! Jam të natim unë o vla! Ha me ma! E thjeshtë! Taka! Eci rrugve kotë kuturu! Ani Sandri Gjoka! A jo, nuk... Sandri, aty ku ishe në fillim, por të në tomë më tek! Këto të putësot që bëndë shumë! Ski! Ski! Qa është kjo, Firza Monik? Jo, e fryrë, e të fryrë. Ndimoj, Erblin. Qa është? Shapka me gishtë. Shapka me gishtë. Pandovja. Vetëm shapka. Vetëm shapka. Qa je? Atere,
Shkrylap, shkrua një letër. Shkrymtar. Roman. Drejtë rakullit. Plis. Apo e. Shkrymtar. Redaktor. E bërë gabim. Gom, gom, gom. Ndryshe. E fshin. A ty ku jesë Andri? Gom. Jo. Ndryshe, vi kena. Bard. E zbard. Korrektor. Korrektor. Djel, vap. Mjegull, bravo! Meritëm, meritëm, meritëm. Po kësa që atë i bëjën? Ore, ju ma vërë nga filet të s'ka mundësi. Qa që se më këtyre, mo? Pa fjallë. Hajë, qështë hajë të provojnë. Han, hamburger. Han, diqka. Birek. Sanduic. Kapanoz. Turshi. Jo. Gjeni, gjeni, gjeni. Komposto. Rëcel. Janë të kuqe. Përgjusare. Bravo. Hajde, Landi, të marum. Oke, shpet e shpet, grupi tjetër në skenë. Qëmë sa foto gjeni ju? Ua, që farë gjemë. Jepni maksimumi, në? Hajde. Hajde. Femër, me nerva. Atere. Me nerva. Pigan, pigan. Zë. Kafe. Po, por mungon një fjallë. Kafe turke. Bravo. Pesh. Peshk, pra. Peshk i ka tuar. Ajo që ha peshku. Grep, grep. Ajo që ha peshku. Ana jenë rejtë. Ajo që ha përdit peshku. Grimbi. Ana. Ajo që ha peshku. Jo, thjesht tuaj u shim peshku, kaj. Se nuk dhe i gjeni ku. Droni vëndet. E, mbaj një mënd këto, e? Për në fund. E. Mirë se erdët, si jeni mirë. Tromp. Na, mëj, na, na. Ark. Ose bëri kështë të, no? Trompa. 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 O, bo, bo, bo. Niku. Ana, bëjtë ngrira. Bëjtë ngrira. Pompa. Po, ndryshe. Bunjeri. Si quen. Si quen, ajo. Cappuccino. Depozit. Bravo. Depozit uj. Qaj. O, putzka. Bravo. Një idiot! Jo, sa e bukur kjo! Ishë ndosh! Bula fiqë! Qohu, Vikina, qohu, qohu, jepi den të ndë! Ma fiqëja! Ma fiqëja! E gjithë! Ishte perfekt! O, shumë e thjeshtë! O! E ngushtë! Por se? Bravo! Ja, a i që e mbanë, a i që e njëtë. Shtot, Siberi, Aku, Ngritë, Ngrofse, Ngrofse, Kalorifere! Heca ty! Ere madhe! Tornado! Qa grupi ta, më? O, më nga me mikë. Ju a galuan, ju a galuan. E me mikë. Sapun! Asa e mirë kjo. Shumë e mirë. Sup! Më bëllë qirë. Jo, jo, jo. Ngrot. Ashtë e më mirë akoma. Në mgjes kjo. A, trana! Nuk e hamë, nuk e hamë. Nuk e hamë, nuk e hamë. Gjusë të e ke thënë kjo. Gjimba! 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 Jo! Ryshe! Age! Ashkel! Sum! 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 Ik, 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 të dy, të dy, të dy, të dy! A, o! Makinet, gjoz, rulet! Ndryshe? Kazinon! Bëra gjithë kazinon! Shqipri, shqipri, fonda, shqipri! O, tifoza! Vuvuzela, vuvuzela! Si quen? Qaj quen? E, mërin që kanë! Kokore! E, të sa ty, qaj, kapuç! Porta i kapuçeni, se gjeni! Lisa! Lisa! E, pra ta që... Lisa, për Paris! Për Paris! Luana, Lisi, s'bëhet a sho. Qëfar të pyes? Kush ishte mi miri pra? A, publiku, në tharës të pyes aktorët. Kush ishen më të mirë? Kush? Grupi 2 dhe grupi parë? Grupi parë, thonë. Grupi parë. Falemderit. Falemderit. Po ti u shkime, tu qesh me nemi. Emi moral. Grupi parë. Pa më se të dy gjithë. Shumë mirë që ju ngritët nga divani, se të ngrinit të gjithë tani, se më keni... Më keni lodhur dhe unë do shoh televizor. Po, bashkë me mua, do shihni televizor apo do vazhdojmë luajmë? Do shohim televizor. Shohim. Okej.
Un po ulem, po kar kisha në motor tulesh. Jo, vllai se un do shoh vetëm televizor në shtëpi time, jam vetëm, okay? Ona po mbi ulen e jom. Është kombinuar me divanin sot? Ja, edhe me divanin. Nuk duket të zbërë njësh. Tani, ky televizor im ka 6 stacione. Dhe në këto 6 stacione, çuditërisht jepet e njëjta temë, që unë e quaj temë të ditës. Siç e shihni, gjatë stacionet e mia janë vendosur përpara, sepse ky është ekrani im, sepse loja që do të luaj tani vjen për herë të parë në palimit dhe quhet pulti. Okej. Më lejoni të ndaj stacionet. Pa. Emision me prallla, jeti Landi. Parashikimi i modit, Ana me këndjekur u broja modin unë? Pa tjetër shpirë, ka që fansja jote. Ti e. Program sportiv, Jorke, ti e këndjekur Marninën. Program muzikor, Vikena, të karonë fix. Program gatimi, Sandri. O, lofta. Unë këndjekur. Ti e këndjekur asë këndu, këndi Master Chefin e këndjekur? A, po, Master Chefin e këndjekur. Ashtë, pra. Por të thoni ju, unë të them të drejtën, këso kanal nuk e kam, ose nuk e kam... E ke nuk me kod, i ke kodin. Kom... Por e blini është hotline. E ke, e ke, po s'man mënd. Dhe, që e blini kjo të karan, në vjen keq. Hotline që i bluze e blini, sa mirë në një fli, o zotë, në ke një këta stacionet. Me lejonit ju them temën e ditës, se për shfarë do flisni. Kjeli në stacionet. Prejardja e njerëzimit është nga miza e kalit. Prejardja, ja, ja, ja. Kjo është tema. Unë këtë dua të shonë në televizorin tim, jam gati për ndezur televizorin. Ja. Okej. Opa. Marim mizën dhe hedhim në këto ujtë nxehtë. Presim sa të vëloj për 40 sekonda. Po gatuaj mis? Dhe pastaj marim preardhën e njerëzimit dhe e vëmë në akull. Po Manush, jemi këtu në stadiumin Qemal Stafa, kam dy lojtarë të ri, Mizin edhe Kalin, të cilët janë ardhmja e këtij ekipi. Çfarë do të thonë zot i madh? Çfarë funksionosh moti? Në të Shqipërisë kemi disa miza që po shndrohen në Kal. Kjo më ka zëvendësuar mua në Tiranë. Po, është një nga kryeveprat që miza e Kalit ka sjellur për repertorin barok. Normalisht sepse... Të nderuar fëmijë, të dashur bebusha, sot do t'ju tregojmë se si miza e Kalit, apo e asaj të Kalit, u kthyen... Ne kam ndryshuar stacionin. Alo! Oh my God! Dhe normalisht kjo... O, zë dhe ma. Prever për... Gabova stacion. E mizës të Kalit është interpretuar nga shumë e shumë virtuos. Por, po t'ulemi poshtë në jug të Shqipëris, do të shohim që Kali nuk ekzistoj. Në këtë sezonet e ardhshme, do të luaj me ekipin e Skënderbejot, pasi i kishte humbur Kali, në ka ardhur vetëm miza. Jo shpish televizori, okej. Të gjithë ne... Kemi nga brënda nga një mizë. Ajo... Kam një mizë? A dënënga? A do të di që e kam preardhjen? Po ho njerë. Nga mizëa... E Kalit... Alo... O, zoto, e janisën. Dhe kemi kaluar të koha e tretë, që është një Allegro Vivace. Ku miza e Kalit... Ku miza e Kalit ka realizuar, ashtu si që vinë nga flatrat e saj, të shpeshta një Allegro Vivace të fort, kur ajo ndryshon atmosferën, dhe atë e ka shëndruar në nota muzikore. Miza e Kalit duke ka muzik. Por, mizën e Kalit e gjejmë edhe në Tiranë, atje ku reshet janë të vazhdueshme, dhe miza e Kalit të letë që një është përbëgatuar. Po, po, na u dojë miza! Marim një mizë tjetër dhe vendosim... Po miza kur digje që njërë bëhet, e zezë është... E hedhim prap mizën dhe e zihem për sërin nga fillimi. Ndërkohë marim të qepën, nuk qajmë nga i nati... Nuk del kokrej lati nga lotin nga i nati. Sofri mizën, e përzihem pak me gjisht... Miza... Fluturoj... Dhe Kali harboj... Shtu pra... Të dashur miqë dhe fëmijë? Mizë të duaj, thash. Bzz, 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 ta. Nuk ditë që asë mizë që i thash. Por e kuptova që më donëte. Me gjithë shpirtë. Më donëte. Dhe lojtari që kam të më prejmeje, quhet Mizi, nuk është ai nga ato të Kalit, është nga ato që të gjitën. Gjithsesi, të uroj suksese në sezonin e ri. Faleminderit. Okej, u lodha nga Miza e Kalit. Unë po ndroj stacion, po e drejtoj këtu, shpresoj që t'japi publicitet pak.